Seancën e fundit plenare, që është parashikuar të mbahet ditën e enjte me datë 23, ne do të jemi atje, më të shumtë se kurrë, më të fortë se kurrë e më të zëshëm se kurrë, për t'ju thënë se nuk na përfaqësoni! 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 Nuk na përfaqëson as Sara Mile e krimit organizuar, nuk na përfaqëson as ajo injorantja tjetër nga Zeqineja, e nuk na përfaqëson as Albana Vokshi që kishte dalë edhe thoshte se përfaqësoi qytetarët sot. Ne e përfaqësojmë veten tonë vetë. Ne jemi në shesh e do të jemi në shesh për të përfaqësuar veten dhe secilin që ka probleme këtë shoqëri. Ndaj para se të nisim zyrtarisht protestën për sot, ju ftoj të gjithëve të këndojmë himnin, po jo vetëm të vendosim dorën në zemër, po ta këndojmë të gjithë me zemër.